Në përkujtim, do të duhet të ishin ata që luftuan. Por ata janë largë, largë nga këtu, e largë nga prekazi. Drejtësia në çdo rast do të triumfoj. Sot këtu para jush, në emër të grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, shprej respektin më të lartë për sakrificën e gjithë popullit liridashës për ndërt, për që ndërbreza punuan dhe sakrifikuan për lirinë atdeut. Lavdi komandantit legendar Adem Jashari dhe gjithë të rënve në epopejën e UÇK-s me 5, 6 dhe 7 mars 1998. Lavdi gjithë dëshmorëve të rënë për liri, roft për jetë emri i ushtrisë lirimtare të Kosovës. Tash Partia Demokratike, në emër të grupit parlamentar Abelard Tahiri. Shumë i dashur Bacarifat, e nderuara familje Jashari, e nderuara presidente Osmani Sadriu, e nderuar kryeministër Kurti, të nderuar koleg deputet, të nderuara familje dëshmorëve, veteran të luftës ushtrisë qirimtare të Kosovës, shumë të nderuar komandant të zonave të ushtrisë qirimtare të Kosovës që sot jeni prezent në këtë sall, të nderuar të pranishëm. Sot e përkujtojmë një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e Kosovës. 26 vjetorin e epopejës ushtrisë qirimtare të Kosovës dhe epopejës Jasharëve. Lufta heroike e komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes Jashari shënojnë një nga ngjarjet më të rëndësishme në tërë historinë e kombit shqiptar. Ngjarjet si ajo e marsit e vitit 1998 kanë vlerë të posaçme, sepse janë pikëndarje epokash. Janë si kufi ku mbaron një epokë dhe fillon një epokë e re. Lufta heroike e familjes Jashari është një ngjarje e tillë. Ajo është kufiri që ndon epokën e durimit nga epoka kryengritjes. Epokën kur populli kryengritet dhe nuk duron më të poshtrohet dhe të jetojë kokulur në dekadën e apartheidit shtetëror serb. Lufta heroike e familjes Jashari është kthesa ku merr kohë tjetër e tërë historia më pastajshme e Kosovës dhe popullit shqiptar në përgjithësi në Ballkan. Kjo ngjarje madhore e ka dhe një funksion tjetër. Atë bot, ajo i dha një shpresë një populli të tërë. Ajo i dëshmoi një populli të tërë se ekziston një mundësi reale. Ajo për shlirim me rezistencë. Në fakt, nuk ishte mundësi tjetër për të dalë nga robria, pos me luftë, sakrificë, heroizëm e martirizim. Aty populli ynë mori zemër, unë bosh frymëzim dhe ju këthy vetë besimin e forcat e veta, për të arritur lirin që po e kërkonte dhe po luftonte për një shekull. Duke qenë kufin darës, epopeja Jasharajve ndohet pokat. Pas marsit e vitit 1998, filloi një epokë e re për të gjithë shqiptarët në Ballkan. Asnjëherë me Kosova nuk do të ishte njëjtë, ashtu siç nuk ishin të njëjtë Shqipëria, dhe ashtu siç nuk do të ishte njëjtë gjendja shqiptarëve në Maltëzi, në Preshev e në Maqedoninë e Veriut. Sot shqiptarët jetojnë të lirë dhe më mirë se asnjëherë më parë. Sot shqiptarët në rajon janë faktor stabiliteti dhe partner të pajnjërushëm të botës demokratike. Se Kosova dhe shqiptarët përgjithsisht jetojnë më mirë e dëshmon realiteti që jetojnë për ditë. Këtë realitet se zhbën do të as zërat destruktiv shorvatën të muhojnë të arriturat e shqiptarëve dhe të Kosovës gjatë këti qëre këshekulli. Mbi gjakun e Jashareve, mbi gjakun e dëshmore invalidve dhe martirve të Kosovës, e ngritëm shtetin e lirë e të pavarë. E ndërtuam këtë vend të rënuar e të djegur. Filluam nga zerë, mendimin e miqve dhe partnerve ndërkombëtar, Kosovën e bëm me institucione, me njohje ndërkombëtare e me aleat të fuqishëm. Kjo është epoka e Kosovës e lirë dhe kjo epokë nisë me epopejën e Jashareve, sepse atu nisi fill liria. Epopeja Jasharajve është kufiri ndarës mes okupimit e lirisë. Epopeja Jasharajve është kufiri ndarës mes errësirës e dritës. Epopeja Jasharajve është kufiri ndarës mes heshtjes e guximit. Epopeja Jasharajve është kufiri ndarës mes kokulljes e kryengritjes. Epopeja Jasharajve
është kufiri ndarës mes shkatërimit dhe zhvillimit të Kosovës. Nga jo datë, fal asaj epopeje, Kosova doli në faqet e para të shtypit botror. Kosova u vendos si temë e samiteve të rëndësishme botrore dhe Kosova fal luftës së ushtrisë qirimtare të Kosovës e bindi botën demokratike perëndimore të intervenonte për të ndalur gjenocidin ndaj popullit shqiptar në Kosovë. Në Kosovën e lirë dhe të pavarur, ndërtuam shkolla, cilat i mungonin Kosovës. Ndërtuam rruga, autostrada, cilat Kosova nuk i kishte asnjë. Ndërtuam e renovuam spitale që gjatë kohës së okupimit ishin shëndruar në ferë për shqiptarët. Kështu, liria për cilën sakrifikoi familja Jashari mori kuptim të ri. Ajo ishte edhe liri për të qeverisur vendin tonë. Liri për të pasur ushtrinë e policinë tonë. Liri për të mësuar e edukuar në gjuhën tonë. Pra, ajo ishte njëkohësisht liri për një jetë më të dinjitetshme. Asnjë nga këto arritje nuk do të ishin të mundshme pa luftën heroike të familjes Jashari dhe secilit pjesëtar të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Kur e kujtojmë epopenë komandantit legjendar Adem Jashari, nuk mund të harrojmë edhe bashkëluftëtarët e tij që sot janë në Hagë duke bërë betejën e radhës për Kosovën. Presidentin Hashim Thaçi, kryetarin Kadri Vesel, kryetarin Jakup Krasniqi e Recep Selimi dhe të tjerët që sot janë në betejën për mbrojtjen e luftës së drejtë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ata sot po e mbrojnë drejtsinë e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës të komandantit legjendar Adem Jashari. Ata sot po e mbrojnë sakrificën e familjes Jashari dhe gjithë dëshmorëve e martirëve të rënë në luftën tonë për shtirim. Në vitet e 90-ta, Hashim Thaçi dhe Recep Selimi ishin dënuar me grupin Adem Jasharit nga gjykatat sërbe. Por lufta atyre dhe komandantit legendar Adem Jashari ishte drejt dhe kemi shpresën se edhe në procesin cilin po kalojnë ata sot do dalë e drejt dhe fitimtare si që ka dalë çdo herë. Lufta ushtrisë lirimtare e Kosovës ishte drejt. Epopeja Adem Jashari dhe familjes Jashari ishte shajt dhe ajo do të përkujtohet me ndërim e perule për atë ku sot do të jetoj populli shqiptar. Nga këtu duhet të angazhohemi që rinia e Kosovës të shë të ardhmen këtu, në adheu në vetë pa pasur nevojë të ikë për një jetë më të mirë gjatë ju. Adem Jashari luftoi duke sakrifikuar edhe familjen e tij për një Kosovë ku gjithë qytetarët e saj do të jetonin të lirë. Prandaj ne kemi borx komandantit legjendar Adem Jashari dhe familjes Jashari që të ndërtojnë një Kosovë me mirëqenie dhe zhvillim të gjithanshëm. Duhet të ndërtojmë një Kosovë të respektuar ndërkombëtarisht dhe me miqtë fuqishëm siç i kemi pasur që nga epopeja e Jashareve. Duhet të ndërtojmë një Kosovë moderne, të zhvilluar dhe të lirë. Vetëm kështu e kemi dërguar në vend amanetin e komandantit legjendar Adem Jashari dhe gjithë dëshmorëve e martirëve të rënë në luftën tonë për shtirim. Lavdi dhe nderim luftës së komandantit legjendar Adem Jashari, lavdi dhe nderim sakrificës së familjes Jashari. Lavdi dhe nderim gjithë dëshmorëve e martirëve të rënë në luftën tonë shlirimtare. Faleminderit. Tash flet Lidhja Demokratike e Kosovës në emër të LDK-s, deputeti Anton Çuni. E nderuara familje Jashari, nderuara Bacarifat Jashari, nderuara prezidente zonja Ljos Osmani Sadriu, ish prezident Fatmir Sediu, nderuar kryetari kuvendit zoti Konjovca, zoti kryeministër Kurti, kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet, zyrtar nga kori diplomatik, familjarë të dëshmorëve, e nderuara familje prezidentit historik Ibrahim Rugova, qytetarë të dashur. Sot po shënojmë ditët e epopesë ushtrisë qirimtare të Kosovës. Po i shënojmë ditët e shpërthimit të dritës shqiptare. Datat 5, 6 dhe 7 mars janë datat e përjetshme shqiptare. Sepse krisma e pushkës e komandantit legjendar Adem Jashari ishte vetë krisma e pushkës e lirisë dhe pavarësisë. Ishte vetë krisma e pushkës e mbrojtjes e pragut të shtëpisë.
Zoti ishte dëshmitar i luftës së drejtë për liri, i mbrojtës së pragut të shtëpisë, i luftës së drejtë Shqip. Sot, këtu e nga këtu, kurdo e kudo, ne përkulemi para veprës hynore të komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes heroike Jashari. Sot, këtu e nga këtu, kurdo e kudo, ne jemi faqebardhët e fatlumet e lirisë dhe pavarësisë son. Faqebardhësinë e fatlumësinë tonë e ka vullosur vepra e familjes së madhe shqiptare, familja Jashari. Para arsit e komandantit legendar Adem Jashari e kishin parashkruar historinë dhe fatin e tyre drejt rrugës së lirisë. Në të gjitha rastet, e nga të gjitha mundësitë, familje madhe shqiptare angazhohi për hershëm për lirin e vendit. Nuk duhet të harrojmë as rolin e jashtëzakonshëm të mësuesit Shaban Jashari, i cili shpërndante dije gjithandej ndër breza. Po ashtu, Hamës Jashari, një patriot i paepur dhe i dëshmueshëm kurdoherë për çështjen kombëtare. Kjo familje e dinte peshën e lirisë. Ndaj kjo familje u bë prietare në triumfin kombëtar për liri e pavarësi. Të nderuar deputet, të dashur qytetar, bota një shumë histori. Bota ka pas mjaft shembuj të sakrificës për liri. Por shembull i familjes Jashari është shembull për të gjithë. Edhe përveç shembujt e tjerë, është shembull për krejt botën dhe njerëzimin. Vetë bota u trëndit nga faqja zeze okupatorit dhe u mahnit nga vepra hynore e komandantit legendar Adem Jashari bashkë me familje. Nga ajo ditë, shtëpia e Jasharve u bë shtëpia e çdo shqiptari, e familja Jashari u bë familje e krejt shqiptarisë. Ato ditë, në atë betejë, nuk ka ra komandanti legendar Adem Jashari. Nuk ra as familja e tij. Ato u ngritën në veprën e me gjakun e tyre. Dhe nga ajo ditë, ka ra kushtrimi në Kosovë. Ka ra kushtrimi në Drenicë për të vazhduar në Tukagjen e në Lapë, në Anamorav, në Pashtrik, e deri në Kosharën legendare. Ka ra kushtrimi gjithandej në për Kosovë. Ashtu, si në çdo betejë në Kosovë, frymëzoheshim e drejtoheshim nga vepra e komandantit legendar Adem Jashari. Ai ishte komandanti dhe engjëlli ynë mbrojtës në luftë tonë të drejtë dhe triumfuese. Të nderuar deputet dhe ju qytetarë të dashur, sot ne jemi të lirë dhe të pavarur. Mirë po, na mbetet të punojmë fort e të zhvillojmë atë dheun ashtu siç e meriton. Të punojmë fort e të bëjmë ushtrinë tonë pjesë të NATO-s. Të punojmë fort e të bëjmë Kosovën pjesë të Bashkimit Evropian. Të punojmë fort e të ruajmë miqësitë e Kosovës me miqtë e përjetshëm. Kur miqve mos t'ju mbyllim derën, kur ai miqt mos t'i lejojmë të shkelin pragun e shtëpisë. Kjo është detyra jonë, këtë ja kemi borç komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes heroike Jashari. Zoti e bekoft veprën e komandantit legendar Adem Jashari dhe të familjes Jashari, Zoti e bekoft ushtrinë shqiptare të Kosovës. Zoti e bekoft Republikën e Kosovës. Zoti i bekoft miqtë e Kosovës. Faleminderit. Tash flet Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, kryetari i grupit Besnik Tahiri.
Faleminderit kryetar i dashur Baca Rifat, mirë se ke ardhë, të nderuar familjarë të dëshmorëve, invalidëve dhe veteranëve të ushqishtarë të Kosovës, komandant të shquar, ju që jeni prezent, udhëhes të ushqishtarë të Kosovës që nuk janë prezent me ne, disa prej tyre që janë në Hagë, do po na përcjellin, i nderuara presidente, i nderuar kryeministër, i nderuar ish-president Sejdiu, korë diplomatik, të dashur deputet, qytetar të Republikës Kosovës. Në 26 vjetorin e popes e ushtrisë shqiptare të Kosovës, për ulemi, nderojmë heroizmin dhe sakrificën e një familje legendare, familjes Jashari. Mbas Shabani me Bit, Ademin e Hamzën, e kishin krejt të njohura faktet e rezistencës, por edhe fatet e popive që nuk ecin në atë rrugë. Datat 5, 6 dhe 7 mars shënojnë kthesën e madhe për Kosovën, aty ku ndryshoi ora e historisë e aty ku bë një epokë. Shtëpia, oda e familjes Jashari, ishte kthyer në kuvendin e shumë takimeve të luftarëve për liri, aty vinin nga Drenica, Dugagjini, Lapa, Lapi, Shala Bajgorës, Pashtriku, Gollaku, Nerodimja, Karadaku, e nga gjitha trojet shqiptare. Ky vend i shenjtë ishte kthyer në qendrën e rezistencës dhe të frymëzimit të atdhëtarëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Pra vetë rezistenca, sakrifica e rënja ishte ndërtuar mbi motive e ideale të qarta, të tilla që nuk mund të gjinden në një shembull tjetër kaqunik. 5, 6 dhe 7 marsi nuk mund të themi se janë thjesht dit e data. Ato janë kulmimi i një trashëgimie, një burim shpirtëror për lirin, e ndjenja më sublime për sakrificë e luft për lirin. Pasi që në këto data, u ndërtua një bësht i fort, i dashuris, i sinceritetit, i misive e i besës. Bas Shabani e Nana Zahidja ndërtojnë imazhin e brezit që përjetuan vuajtjet shekullore të gjithë shqiptarve. Ademi, Hamza e Rifati, një brez që pashkputshëm mishruan forcën e pajtimit, në ëndrën e tyre për lirin, lidhjen e fort me atë që i bashkon të shqiptarët, këngën e pushkën, vuajtjet e sakrificën e mërgjimtarit për atë dheun. E një brez me snipash e mbesash, që jetonin me spikturave plot ngjyra me zymësis që na kishte mbuluar, në dashurin e një shtëpie të madhe, në ëndrat për lirin e dashurin për njëri tjetrin. Sikur në çdo legjend, Daja Osman mbetet frymëzimi e një daj për nipat, një tregim i pashënuar ende mbi motivet fisnike shqiptare. E kemi parë pamjen e dajës Os, ai u ngjante tregimeve legjendare, vdes për amanetin e dhënë. Të nderuar qytetarë të Kosovës, deputet ti kuvendi, për se cilin prej nesh, epopeja UÇK-s na sjell në vëmendje rëndësinë dhe rrugën e vështirë të lirisë që e gëzojmë sot. Epopeja UÇK-s mbetet moment lavdije, përkulje dhe inspirimi për të ardhmen tonë si shtet i lirë e i pavarur, i integruar në BE e NATO e në miqësitë përjetshme me Shëban. Lavdi e përjetshme, sakrificës e familjes Jashari, nderim të përjetshëm për komandantin legendar Adem Jashari, për ulje e nderim për amanetin që barten të gjithë të rënit për liri. Faleminderit. Tash flet edhe grupi multietnik, deputeti Enis Kerman.
Shëndetje. Shumë nderuar Baci Rifat, nderuar familia Jashari, nderuara presidente Zonja Osmani, nderuar kryetari kuvendit Zotëri Konjufca, nderuar kryeministër Republikës Kosovës Zotëri Kurti, të nderuar koleg deputet, të nderuar antar të kabinetit qeveritar, ambasador, diplomat, të nderuara familje të dëshmorve, të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotëri. Jemi mbledhur sot në këtë seancë për të përkujtuar sakrificën e familjes Jashari, peshën historike të ngjarjeve të 5, 6 dhe 7 marsit të vitit 1998. Sot me krenari përkujtojmë dhe nderojmë sakrificën e të gjithë atyre që dhanë jetën për Kosovën, për lirin, paqen dhe për të ardhmen e fëmijeve tanë. Populli i Kosovës arriti me shumë mund të vështërsi lirin, liria erdhi me çmim shumë të lartë, me dhimbje, humbje jetësh dhe sakrificë e ideal shekullor. Pa dyshim se kapitulli me domethënës në rrugtimin e Kosovës drejt liris, ishte lufta e ushtrisë qilirimtare të Kosovës. Kosova sot, pas një çerek shekulli, po përparon me hapa të sigurt dhe ardhiput të forta të shtetë dërtimit dhe atë dashurisë. Heroizmi i familjes Jashari është sot me shumë se kur inspirimi më i madh për rinin e Kosovës, për shtetësin e Kosovës. Nga dëshmëria dhe sakrifica e familjes Jashari ka qenë fanar i jetësimit të idealit për të jetuar të lirë, me dinjitet dhe vlerat më të larta e demokracisë. Sot kujtojmë me krenari ushtarët dhe dëshmorët, edhe nga radhët e komuniteteve jo shumicë në kuadër të ushtrisë qilirimtare të Kosovës, Ersanin dhe të tjertë, që ishin treguesi dhe shembulli më i mirë i historisë dhe fatit tonë të përbashkët. Sot për të përmbushur amanetin e dëshmorëve, ne, përfaqësues e popullit të Kosovës, kemi ndërtuar shtet demokratik, shtet të drejtës, shtet që garanton të drejtat kushtetuese dhe ligjore për të gjithë qytetarët e tij. Kohëve të fundit, për shkak të rrethanave, ka qenë shumë sfiduese për Kosovën, duke e bërë nevojën për unitet kombëtar dhe harmoninë mes popujve dhe më të rëndësishëm, për zbatimin e rendit dhe ligjit në tërë Kosovën, për të siguruar tërësitë territoriale, të paqes dhe qëndrueshme për sigurinë e fëmijëve tanë gjeneratave të ardhshme pa dallim etnie. Kohëve të fundit, për shkak të kërcënimeve të sigurisë, të zbatimit të kushtetutës në çdo komunë e për çdo komunitet barabart në tërë Republikën e Kosovës, kërkon që të jemi të bashkuar, duke lënë me një anë dallimet politike. Duke bashkuar për Kosovën e funksion të jetësimit të drejtë për drejtë të amanetit të dëshmorëve, amanetit të generalit Adem Jasharit për Republikën e Kosovës, shtetësin, sigurin dhe zhvillimin e saj përbashkë me aleatët ton strategjik me synimin për të bërë antar të organizatave ndërkombëtare. Epopeja është akti më i sublim i shtetësisë së Kosovës, i së shkuarës të gjithësi i ardhmës të garantuar të Republikës së Kosovës. Prandaj, në 26 vjetorin, edhe një herë, me e përkujtojmë veçanarisht General Adem Jasharin, familjen Jashari, të gjithë dëshmort, martiret, të zhdukurit dhe heronjë që heroizmin dhe sakrificën e tyre e bën për Kosovën, për atë dhe unë tonë, shtetë mosvarur, shtetë që garanton drejtat dhe interesat për Sicilin nesh. Lavdi! Duke e falenderuar në mënyrë të veçantë Bacin Rifat dhe antarë tjerë të familjes Jashari, edhe juve që ishit të praneshëm, këtu po i mbyll punimet e kësaj seance, lavdi dëshmorëve të kombit.